Arjola Rofen si bëri sherr me ish bashkëshortin, shkak është bërë Facebooku. Aktoria e njohur, Arjola Demiri që në hyrje të Big Brother VIP, ka bërë shumë rëfime në lidhje me jetën e saj private. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ka folur për divorcin, problemet me ish-bashkëshortin në lidhje me fëmijët e saj e të tjera. Së fundmi, gjatë një bisede me banorët e tjerë të shtëpisë, Arjola ka folur për një nga sherrët më të mëdha që ka bërë me ish-partnerin. Ajo ka rrëfyer se shkak ka qenë rrjeti social Facebook dhe ata nuk kanë folur për një muaj, vetëm prej komenteve që aktoria merrte. Mëtej ajo shtoi se i ka kërkuar ish-burrit të ndryshonte, por ai nuk e bëri këtë gjë. Që nga e momenta jo vendosi të shkëputej nga bashkëshorti bashk me tre fëmijët e saj.